Okej, zotri menaxher. Ti e di shumë mirë, dëgjo. Me çfarë kohë fillu erdhe këtu? Aman mos mu vesh shumë se kam. Mesazhin pra. Foli pra, a ke ardhur me Mos mu vesh mesazhin? shumë, mos mu vesh shumë, rri larg. Orti, a ke ardhur me Orti, mesazh? kam ardhur me këngën mesazh. Ah, bravo. Gjë në mëngjes me Tashti, tashti, a kupton se çfarë prodhoj unë apo s'e kupton? Mungon. S'dua Ale, ta më pranoj, Prodhon po namin e e zi, o Kaq. zot. Kam Zot ke e mund. nuk ekzistoj. Urdhë, o do t'i bëj ju këta ta mësojnë gjithë këtë këngë, Po s'ka? normal e dim se kjo është histori kjo këngë, o burr. Unë unë s'nu t'i hupi vlera. Prandaj thash unë që unë kam histori nga mbrapa, se kam thonë ti ke Po pa? ama ti këtu për dy muaj nuk ban mi ul vlerat e historisë tënde. Jo, jo, unë do t'i Pash ngrej. zotin, mos rrita ndite me një arush në dorë. Ja. Pse Mos p'i rrita pengon ndite që me pe një maj? arush në dorë. I më. Po ul pse vlerat p'i pen- arushit se Po ti pse p'i pengon arushi? Jo, mu nuk më Po pengon. p'i pengon që pe maj Jo arushi? për kam atë prene. sot. Po. Jo. Po, bre Juela. Po a ke thënë që unë kam marrë këtu me tregu debat, argument? Pse se dhe, a ishte mundësia Ja. jote? E dhash. Me tregu Po, diçka po. që ti ke bërë atë zgjedhje. Po, po, po. E Unë ke bërë unë ti atë zgjedhje. unë kum bërë një Pra, një do jep një super hap argument mbrapa. që ja ka Jo, dëmtu me përket. lojën këtij. Ishte momenti jot. Ishte momenti jot të tanë Unë e kum bë hapin tem. Mos mujte Jo, mi zan, po do të A e njëjtë Monikën Do që vjen tha. momenti. A e njëjtë Monikën që Po tha. le mor Monika, Monika jep mendimin e vet, po këtu banore nuk është Monika. E lojën e bëjmë ne këtu. O, Badihava e keni. Urdhë? Badihava e keni. Kot e the? keni. Badihava. Po. Shqip do të thotë kot.